Ilë DKP ka paditur penalisht kryetarin e komunës së Bërzhitës për fshehje dhe deklarim të rremtë të pasurisë. Padia ndaj kryekomunarit të Bërzhitës u krye pasi gjatë kontrollit të deklaratës së tij të pasurisë, Ilë DKP ka konstatuar deklarim të rremtë të pasurisë në shumën 1.5 milion dollar dhe deklarimi rremi pasurisë për shumën 150.000 euro. Gens Drita akuzohet edhe për fshehje të kontratës së sipërmarrjes e lidhur me një firmë private për prenotimin e dy apartamenteve me sipërfaqe 107.8 metra katror dhe sipërfaqe 88.4 metra katror në komunën Dajt me vlerë 125.000 euro. Ilë DKP ka argumentuar gjithashtu me fakte se Gens Drita ka fshehje të sipërfaqes së trualit 1.000 metra katror në rrugën automobilistike Tiran-Elbasan, burim financiar i dyshimt dhe pa dokumentacion justifikues ligjor për të gjitha pasuritë e deklaruara prej tij.